Kam udhëtuar plot 70 km nga Tirana drejt Krutjes, një prej njësive më të mëdha administrative të rrethit të Lushnjës. –26 gradë është temperatura e ajrit dhe pranvera ndihet kudo, sidomos në oborret e shtëpive, ku trëndafilët në rrezet e diellit lëshojnë aroma që disa prej biznesmenëve italianë që banojnë këtu në Krutje i shfrytëzojnë për të prodhuar parfume nga më të mira në tregjet e Europës. Krutja është një zonë e banuar me rreth 11.000 banor, ndërsa sipërfaqja e tokave këtu është 11.168 hektar. Pjesa dërmuese mbjedh me drithra buke, grur, misër, jonc, ulliqta, sera, vreshta rrushi. Ky vend ka gjithashtu edhe një histori interesante pas viteve 45 të shekullit të kaluar. E besoni apo jo miq, këtu jam në Krutje, në qendër të këtij fshati të madh, që si njësi administrative ka 11 fshatra në administrim. Por këtu vazhdon të qëndrojë një monument i madh, i bukur, krijuar që në vitin 1946, kur këtu në Krutje ngrihet kooperativa e parë për zonën e Lushnjës. Ja tek janë. 3 bujq me parmend në dorë, me lopat dhe me kos gjithashtu, dhe pranë tyre dhe një traktor i vjetër, shumë i vjetër. Është traktori i parë që ka punuar tokat këtu në Krutje. Ky reportazh do të kushtohet një fermeri, i cili në pronat e tij do të flasë për grurin sidomos, pra për mbjelljen e dritërave. Shpresoj të jetë interesant ky reportazh sepse është edhe i pari që kushtohet grurit për këtë sezon. Faleminderit. Ky është fermeri Gjon Liko, ka ardhur herët në are me grur dhe po sheh si ecin pjekë e kallimeve të grurit. Por, thot ai, duke pritur ndoshta një mrekulli nga natyra, pa këreshje para kohës së korrjes, që do të ndodh pas disa javësh, do të ishte një dhuratë nga Perëndia. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë gjej dashur. Mirë dita. Si jeni? Kaloni. Jeni mirë? Dhe punë mbarë gjithashtu se po i shoh në fushën me grur. Faleminderit edhe me serdh. Mirë gjemi dashur. Atëherë po, gruri është tema që unë dëshiroj të po e kemi tani së bashku. Po, i pas keni marrë me vete edhe 4-5 kallëza gruri. Po, shikojmë problematikën që ka. Po, bravo. E nisim atëherë që herët, që shku keni punuar tokën, pastaj keni hedhur farën, nuk e di çfarë kultivare gruri është ky, për të ardhur tani tek ditët e fundit para se grurit të zverdhet. Dhe kur të vi fundi i majit ose fillimi i qershorit, do të korret apo jo? Po patjetër. Flasim për shërbimet atëherë. Kemi mbjell. Varieteti atëherë ose kultivari i çdo mbjellim do korret, domethënë është ditë. Sigurisht që po. Tani jemi në fazën domethënë që procesi i shpenzimeve dhe i punimeve pothuajse ka marruar në masë më të madhe, ka marruar domethënë. Jemi në pritje të ditëve për të korrur, atë që kemi sakrifikuar deri sot domethënë. Kështu që jemi në afatin e fundit. Tani nuk ka më shpenzim për të bërë, veç korrja dhe shitja e tregut. Nuk ka nevojë për vaditje? Jo, tani mirë do ishte një lagështi, domethënë, por për të vaditur një nuk bëhet fjalë, nuk mund të realizohet dot, është tepër e vështirë, edhe në kohët kooperativa në atë kohë domethënë kishte problematike nga më të se unë e kam përjetuar atë kohë. Flasim për vite para 90-s. Po, para 90-s, domethënë në vitet kur kishte thatësirë, domethënë kooperativa në atë kohë i çonte ujin dhe i mbushte të gjitha vijet me ujë, domethënë që krijohesha lagështia. Sot është e vështirë, domethënë se të gjitha janë në parcela të vogla, rrallë kemi domethënë që administrojnë parcela të bollshme, domethënë të gjithë janë individ veçuar, nuk ka një bashkim domethënë
është shumë keq, domethënë nuk mundet Atë sipërfaqja e tokës artu të kjo në krutje, sa është? Po, sipërfaqja e arës shkon rreth 3800 ca hektar, me sa di unë. Dhe sa mbillin dritër e bukën të ras? Po, Misër, grur, el... Drithat e bukës, të themi të vërtetën, në këto të 3 vjeçarën e fundit sa vjen edhe janë në ulje. Pse, çfarë ka ndodhur? Janë në ulje si rezultati i një konkurrence jo të ndershme, duke filluar qysh nga punimi i tokës, duke filluar qysh nga plerat, duke filluar qysh nga farnat, janë rritur kostot. Janë rritur, kosto është një kosto shumë e lartë. Dhe kur vjen puna për ta shitur, do të jesh vetë zot, askush nuk bere që ta grumullojnë, ose të ketë një pikë grumullimit që të grumullohet e të bërë. Pra, ju që çdo gjë është individuale. Nuk keni pikë grumullimi këtu? Jo, nuk ka pikë grumullimi. Tregu pastaj ku e bëni, ku e zhvilloni? Tregu sipas kërkesave që janë paraqiten domethënë. Ku për shembull, ku e çoni? Zakonisht në tregëzi. Në tregun e zi. Në tregëzi, nuk ka deri tani nuk ka një rregullim të tillë. Dhe kjo ishte ajo domethënë që çalon kjo punë domethënë. Domethënë çalon shumë, domethënë që kjo pas ka sjell edhe rënien e mbjelljes së arave me grur. Domethënë mungesa e shitjes së grurit në treg. Problematika kryesore domethënë çmimi i grurit që nuk i përgjigjet shpenzimeve që kryen dhe shpenzimet e larta që ndodhen. Domethënë abuzimi mati ndodhi me plerat kimike. Atë ju lutem bëni një analizë të shkurtër ekonomike këtu, kostën e një dynimi të mbjellë me grur. Që nga punimi tokës, kostoa e një dynimi mund të shkojnë rreth 150-60.000 lekë të vjetra. Po. Domethënë minimalisht. Minimalisht mund të shkojë kaq. E nxjerr gruri të investim? Domethënë do marrim, jo nuk e nxjerr. Ai gruri do e kapin atë rezultatet që nëse arrin të marrësh mbi 50 kujtal për hektar. Ose 5 kujtal për dylym. Nëse do vesh tu atëherë do jesh në baraspesh. Nëse ti merr nën 50 kujtal për hektar, domethënë ti ke fut lek nga xhepi. Nuk e marr lek, nuk e asnjë lloj humbja para. Fillon humbja, ka filluar humbja, jo fillon humbja, ka filluar humbja. Këtu ka filluar humbja. Mos është kjo një arsye që nuk po mbyllet më shumë. Po sigurisht kjo është arsye kryesore domethënë që duke përballur me këtë realitet domethënë me këtë çmim të plerave. Domethënë nga plerat vijnë gjitha shpenzime domethënë. Po edhe farat. Një kujtal far gruri është bler me 95 deri në 110.000 lekë kujtali. Një kujtal far. Domethënë për një hektar do 2 kujtal deri 2 kujtal e gjysmë far. E kuptoj. Kështu që duke lloritur plerin bazë, duke lloritur oren 70.000 lekë kujtali. Pastaj edhe punimi tokës, traktori që hyn me karburanti sigurisht. Karburanti po ka pjesën e vet, domethënë gjitha kanë pjesën e tyre. Kur vjen fundi pastaj domethënë sa del pastaj në fund 1 kilogram grur. Çfarë çmimi ka realisht në arat tuaja? 300 lekë. Të vjetra. 300 lekë vjetra, ose 30.000 lekë kujtali. Po. Domethënë është shumë pak, është qesharake. Konkurenca e pandeshme e grurit që vjen nga importi e rëndon rëndësishëm gjendjen ekonomike të fermerëve mesdheqarë, duke bërë që sipërfaqet e tokave të mbjella me grur të zvoglohen nga viti në vit. Kurrë ka dhe ajo pjesën e vet. Ka dhe ajo pjesën e vet e ka. 1 kilogram grur që vjen nga Ukraina fjalë ose nga Serbia. Shiko. Sa shitet treg, sepse duhet marrë dhe kjo si. Shiko, tani mbase ai vjen më lirë se ata kanë subvencione nga vend ndryshme. Unë nuk e di, nuk jam ekspert i këtyre fushave, por me sa djojnë që flitet nëpërmjet mediave që subvencionimi atje është më i lartë dhe e prodhon me kosto më të ulët. Edhe kështu që detyrimisht është shet me një çmim më të arsyeshëm. Ne nuk mund ta shesim dot. Jemi duhet ta shesim, s'kemi ku vëmë, po problemi është. Kjo është ajo arsyeja pse ne kemi një sipërfaqe në zvoglim. Në zvoglim të mbjella drita të bukës. Ky është fenomeni domosdoshmë që ka po ndodh. Dhe vazhdon të ndodhin, se askush nuk po drejtohet, dhe askush nuk po merret domosdoshmë që të orientojnë fermerët. Të orientojnë drejt kultura ndryshme, gjithsesi kush shkon sipas mendjes tij, sipas pozicionit që ka, sipas kulturave që i përshtaten. Kështu që nuk ka një orientim domosdoshmë që kjo zonë duhet të mbjellin kaq hektar grur
ose kaq hektar elb, ose kaq hektar misër, E qartë. kaq Siç ndodhte Për para faragjera. viteve 90. po sigurisht kishte një planifikim atëre. Kishte një planifikim që kooperativa Kruti në donte 1000 hektar grur. E mora si shembull 1000 hektar. Dhe sa merri atëherë për 1 hektar? Po. Rendimenti ishte duhet mirë rreth 47.5 kujtal për hektar. Po. Domethënë kjo ishte Qartë. llogaria, pastaj te kalimi norma ishte detyrë, te kalimi ishte nder. Po. Kështu që kështu ishte atëherë domethënë, bashkë se gruaj nëse realizohesh mbi të. Okej. Në kaq ne do vazhdojmë përsëri me punët e tjera stinë sepse kemi disa toka këtu, i shoh të punuara dhe mund të flasim këtu për. Ja, Po, fjala vjen, ne tani po ecim me një parcel ku shoh ka Me qenë mbjellë faragjera. në jonxh, Po, tërfil, tërfil, po? tërfil. Ka përdorim për qarkullur tokën. Okej. Për ushqim, për bledorinë dhe Për pasuruar ta pasuruar tokën. si tokë, domethënë për të ardhur ndim, se kjo pastaj do përnohet do mbyllet elb ose grur. Edhe duke e mbjell tërfil, e let pasur tokën me azot, edhe një dorë pleu e ketë garantuar bravo. këtu domethënë. Dhe kaq, kjo është punuar tashmë. Ka është punuar mbjell pak fasole për nevojat familjare. Është toka juaj kjo? Jo, tokë me qera. Është tokë me qira, po. Jo, toka ime është E dashë kolegë sepse ja kanë është- birë tani edhe fasulet, është është edhe kjo një ardhur për nevojat e familjes. për Apo jo? nevojat tona, po, për nevojat tona, për nevojat tona. Sa keni mbjellë tu? Kjo është e gjithë sipërfaqe 2 hektar. Dhe pjesa tjetër pastaj? Pjesa tjetër kjo do mbyllet sharqi. Është bërë gati edhe fidani, Shalqini, sepse po, është e e vërtetë. do mbyllet sharqi. Në Merzaqe mbyllet shumë, edhe Shalqini. Zbat fjalë, është vendi këtu ku Kultivari që mbylli këtu? unë mbjell sharqi autokton. Autokton. Kripson, sharqi të mrekullueshëm. Një nga sharqiet më të mirë që nuk e kuron asnjë lloj varieteti tjetër. Bravo. Sharqiri. Po. Okej. Edhe e bën me ble organike dhe Këto bio. toka që do mbylli me Shalqin? Është, po, gjithë kjo. E Okej. gjithë kjo do mbyllet E sharqi. keni punuar, e shoh Po, që i edhe bërgati, është do hidhet pleu, po, do hidhet pleu. pleu organik, Edhe shkriptruar pra. edhe do punohet. Kjo ishte Punimi lagë. këto me mekanizma bujqësore, besoj. Po, A keni familjen tuaj makineri bujqësore, Gjon? Kam një traktor të vogël. Një traktor të vogël. Kam një traktor. Për nevojat Po nevojat e mia. tuat, Po nevojat. edhe për arat që ju keni në Po. pronë. Si pronë. Opa, Pjesën më të madhe unë e bëj me traktorat mëdhej, kurse këto gjërat e vogla i e bëj merr me qera pas ato traktor? Të mëdhej, pra. Po, me qera. Me pagesë. Në fund pas se kur bëhet edhe korre e grurit e elbit, Po, kombajnat i merrni sërish me qera? po me qera. Duke Ju paguar del në anë tarifën. ekonomike, Duke paguar tarifën. duke paguar tarifën. Po pra, ja është ajo që thash, është ajo që thash unë pak më para, domthon Okej. kostoa e shpenzimeve. Okej. Atëre, këtu, Kjo është i bim medicinale, bim medicinale. po bim medicinale. O, sa mirë. që Bim e mbjell. medicinale, Po, që ju pastaj e tregtoni besoj. po e tregtojmë. Kultivari emri tyre cili është? Kjo është far liri. Far liri. Po, kam dëgjuar për liri, po Po. si? Far liri. Sa mirë? E kam. Mirë afidane Vërtetë. besoj këtu, Po, jo Me farën e lirit? korrët me kombajn edhe kjo. edhe kjo me kombajn. Korrët me kombajn. Kur e ka Se kohën që- e korres? Po besoj nga korriku, nga gjysma korrikut. Okej, shumë mirë. Ju Shumë vafë mirë. mbari dashur. Dhe nga dalë, hapat në qoj tek një parcele madhe, por mbjell me Elb. mel. Por, ju lutem qëndrojmë pak këtu, sepse shoh një impiant vaditjeje. Shoh një impiant vaditjeje këtu, i dashur Gjon. Atëherë, është menduar pra që vaditet bëhet me pika, shihes, sistemin? me shihes. me shiherës. po. Shihes. Okej. Me shihes, domthon impian. E bën me mjetin atje në kanal edhe vadisin. keni shumë nga kanali, nga meni ujtit? Është vaditja më e mirë Aha. që bëhet me impian, do është një nga vaditjet më të mira. Po. domthon, me frutëse. Me shihelse, po them kështu. Po. Afrohemi tani tek Elbi, sepse ju thatë që mbillin dhe Elb goxha. Po, unë mbjell sipërfaqe të boshme elb. Po. Nga vite kam mbjell më shumë, fatikisht po këtë vit. Është ajo që thash domthon që Ja, ku pak është më edhe para. Elbi? Ja, bim këtu të lutem? Okej, aty. E interesant, kazën e ka një lloj si gruri gati. Po ky lloj varieteti është një nga të mirë fatikisht edhe ka një kokër të mirë, të mbushur me bukë brenda dhe ka goxha pesh. Sa keni mbjell me Elb? Këtu është 1 hektar këtu, 1 hektar. te kjo parcelë këtu. Kam edhe parcela tjera ndaj, sipërfaqe tjera. Përsëri me Elb, sepse ju thatë Po, po, që po, jep po. rendiment. Po. Dhe shkon edhe në treg, apo jo? Përveç se Ka si një- ushqim për baktit, Ka edhe një si bim industriale. Ka një tërheqje më të konsiderueshme Se sa gruri. se sa gruri, Interesant. realisht. Ka një tërheqje. Çfarë realitetesh po jetojmë tani, Gjon?
Po, tash këtu jemi, që të bëjmë, do përballemi me këtë që kemi. Po, sigurisht që po. Këtu janë. Po. Dhe këtu, sa i bie kosto pastaj edhe këtu, nëse në analizojmë pa grurin. Kostua, jemi aty me grurin. Po. Se në të njëjtën stin mbillet. Është punuar toka, është mbellur. Po, do të punohet, frezohet, mbillet, klerohet, po, patjetër. Dhe spërkatet se Regjikondi s'ka fjerë rapicë brenda kjo, do më nasi tjetër, është spërkatur. Është spërkatur. Është spërkatur. Po, po, është spërkatur. Sa spërkatje do Elbi? Një spërkatje. Vetëm një spërkatje. Një spërkatje për gjetha gjërat dhe për këto. Po, mund të spërkatës edhe për gjetha ngushtat, por ne zakonisht unë nuk e ka përdorur për gjetha ngushtat. Sa përdhim merr pastaj? Po, tani vendimtar në këtë punë është muaj maj. Muaj maj, po. Muaj maj, qoftë grurin, qoftë heri, është vendimtari që garanton prodhimin. Bravo. Nëse ai lart nuk çon gjë, kuptohet rendimenti duhet me ullt. Nëse në 15 e parë të majt kemi një shi dhe një freskim të kohës, atëherë rendimenti duhet me lartë. Me lartë, okej. Domthon për grurin dhe për elbin, muaj maj është vendimtari domthon për rendimentin, për sa i përket rendimentit. Okej. Kjo është. Ju përshëndesit dashur. Faleminderit. Dhe ju pyeta edhe pak më lart. Po. Sa kuintal merrni nga Elbi? Nga Elbi. Në këtë sipërfaqe, në 1 hektar që keni mbellur. Po, 1 hektar thash domosht që është maja iqi dhe nëse do ndodhin lagstia për muaj maj, rendimenti më të shkojë dhe 5 kuintal për hektar. 50 kuintal për hektar. Po, ose 5 kuintal për dylym. Okej. Domthon ky lloj varieteti, domthon në këtë gjendje që është ky, mund të shkojë edhe 50 kuintal për hektar. Me sy të mendjes tash unë po mendoj të gjithë ata që janë të interesuar për Elbin tuaj. Po. Qofshin fermerët që mbajnë bakti, lopë sidomos, që ta shërbejnë edhe si ushqim, po qoftë edhe disa industrialistë, të cilëve do të shërbej Elbi edhe për prodhimin e birrës. Do ishte mirë që do ne të pijmë një birrë të mirë. Pse jo? Shumë mirë dashur, atëherë po, lëvizim sepse dita është e gjatë për juve. Faleminderit. Edhe flasim përsëri. Faleminderit. Para disa ditësh, kryeministri i vendit ngriti si problematik edhe si çështje të shtuar për zgjidhje edhe ngritjen e kooperativave private. Edhe për këtu tek ju, pra, edhe në Mezeqe, edhe në Krutje. Ç'mendimi keni ju për këtë propozim të kryeministrit? Kryeministri ka shumë drejt dhe unë jam plotësisht dakord me mendimin. Ne në Turk Krutje kemi krijuar një kooperativë bujqësore, bashkëpuni bujqësor, qysh në vitin private. Po, private. Bravo. Para 2-13 vjetësh, mos gabojnë. Por sa fermerë bëni aty? Ne bëjmë rreth 12-15 fermerë, se dy janë ndarë nga jeta, më thuhet edhe nuk e di. Okej. Megjithatë, domthon e kemi krijuar këtë shoqërinë e bashkëpunimit bujqësor quhet. Por them një gjë domthon që nga ana e pushtetit, në atë kohë kur e krijuam neve premtoi ministri bujqësisë në atë kohë që nuk do vim me i paket ndihmash. Edhe po nuk pati një ndihmë, po nuk pati një shtytje, po nuk pati një mbështetje, vetë ne me kapitali që kemi nuk mundet, ishe pa mundur të realizojmë. Atëherë, i dashur Gjoni, juve thatë pra që jeni rreth 12-13 fermerë po. që bëni pjesë në ato që quhet një fermë. Shoqëria e bashkëpunimit bujqësor. Shoqëria e bashkëpunimit bujqësor. Kjo është bërë krijuar me vendim gjykate. Po. Çdo gjë është e rregull, me taksat pagura. Po. Por mbështetje nuk kemi. Ne kemi marrë një përfitim, ndoshta një përfitim nga AZBR-ja ose nga IPARD-i. Po, domthon ka një gjë domthon që antarët e bashkëpunimit bujqësor që aplikojnë kanë prioritet. Po. Kanë prioritet, kjo është realitet që ka ndodhur. Dhe unë e kam përjetuar vetë. Po. E kam përjetuar vetë dhe kur pra keni përfituar. Po, domthon ndihmën për aplikime të ndryshme për mbjellje, për vaditje me pika edhe për subvencionime të ndryshme. Kur kemi aplikuar, ne kemi qenë të parët që kemi marrë. Qoftë me sipërfaqe më të vogla në krahasim me të tjerë që ka pas sipërfaqe më të mëdha, ne kemi qenë përfitues. Unë për vete kam qenë përfitues. Me një sipërfaqe më të vogël, rreth 1 hektar, ka pasur, kam aplikuar e kam marrë.
subvencionimin nga Pra, qeveria. ka dhënë rezultat Po, ka dhënë bashkimi rezultat. i disa Por fermerëve. unë do të thosha që kjo nëse inshallah vetën veshin e Esim, kryeministit, të lutem, po. që këto shoqëri të bashkëpunimit bujqësor duhen mbështetje nga qeveria, për mendimin tim. Po. Këto që janë krijuar duhen mbështetje që të shohin syrit tjetër se njerëz janë shumë skeptik. Nuk besojnë. Nuk besojnë, Okej. nuk besojnë. Është vërtet kjo që nuk besojnë. Prandaj duhet mbështetje për t'i dhënë shtys, për t'i quar përpara që edhe të tjerët, se do vëmë nesër në Bashkimin Evropian nuk na pranon njëri tek e tek. Okej, Dojmë të grupuar, të organizuar, Okej. që të flasin një, qartë. jo të flasin Ne emër 100 të fermerë. shoqatës, Po, një do të flasin. fermerëve të bashkuar të flasin një Po përfaqësues. do të flasin një përfaqësues. Atëherë, aktualisht, për sa e takohemi tani, në këtë moment, në Lushnjë është hapur një panajir i prodhimeve bujqësore dhe është ofruar dhe një bankë private. Nuk po e citoj, sepse i bie bëj reklam për të bankë. A mendoni juve që fermerët duhet të drejtohen bankave për të marrë kapitale, për të marrë kredi, për të zhvilluar edhe biznesin e tyre? Si mendoni? Ata po bëjnë thirrje që ejani se ne ju ndihmojmë, ju japim kapitale, e tjere me radhë. A është e mirë pra marrja një kapitali në bankë, Po, me pozitive. kredi sigurisht, Pozitive. që ka dhe një përqindje. Po, Kjo është pozitive, besoj se është pozitive. Nuk e di si i kanë kushtet e kriteret, se ata afrojnë, po kur një puna pastaj po, të lena të brenda dhe do kujdes jo punë. sepse përqindja që ata kërkojnë është e lartë. Po nuk dihet se si pastaj merra punë. Se pastaj bie që të lezhe tokën, të lezhe shtëpinë, Okej, edhe të ngelesh pa shtëpi dash për jashtë. okej. Kështu që Ide shumë e mirë, po që unë kanë do praktike, thosha- ndoshta unë- është akoma shpejt. Unë Po. për vetën time do thoshja që shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor duhen mbështetet plot nga qeveria. Nga Ministria e Bujqësisë duhen mbështetje. Okej. Po nuk patën mbështetje, ato nuk e si pojnë të fëmis që do të ndihmuar për të hecur këmbë kur ngrihet këmbë. Okej. Këta janë akoma rënë poshtë, nuk ngrihen dot vetëm. Qeveria duhet veri dorë, për mendimin tim. Unë e qofsha unë i gabuar, por realiteti Ju ky kuptoj mirë, dashur Gjon, atëre e mbyllim këtu te gruri, duke ju pyetur Po. sa sipërfaqe keni mbjell me drithra buke, ku futet gruri, Misri dhe Elbi. Unë kam mbjellë rreth 5 hektar Po, elb. 5 hektar me Elb. 5 hektar elb. Edhe kam dhe pak, edhe 1 hektar avësish grur. Do më të mbjellë kulturë e elb më shumë se ka dhe që përdorim më të gjerë për blektorin. Blektorin, po, Po, njëkohësisht edhe për- në industri përdoret. Po, edhe Elbi. industri. Po, Mund përdoret, varet. po, Varet dhe për industrinë. okej. Kështu që mbjell elb, kam marrë dorën, kam vite që mbjell elb, dhe kam marrë dorën, dhe punoj dhe me kultura tjera, do thonë. Edhe thatë që sa grur kishit, keni mbjell? U kam 1 hektar grur 1 dhe hektar grur. 4 hektare ca 5 hektar elb. Atëre, uroj me gjithë zemër që të keni sa më shumë prodhim, Faleminderit. edhe tek Elbi, po edhe tek gruri, i cili në fundit, Faleminderit. pavarësisht se vështirësive të mëdha që ekzistojnë në treg sidomos, por është një ardhur dhe kjo. Përdesa juve si fermer, edhe ashtu si mira fermer tjerë në gjithë Shqipërinë, e mbillni grurin për të respektuar edhe traditën, për plotësuar dhe nevojat tuaja familjare, po pse jo edhe për tregtin, marrë që sa më shumë prodhim atëre. Faleminderit. Gjoni thot se si vjet, kostot e prodhimeve bujqësore do të rriten dukshëm, nga 130.000 në 150.000 lekë për hektar, edhe për shkak të rritjes së çmimit të karburantit, të korrës me autokombajna me çmime të lartë, të rritjes së çmimit të transportit, të vaditjes me çadrivan, sepse kanale vaditëse pothuajse nuk ekzistojnë në stinën e verës dhe për shkak të taksave. Gjithsesi, thot Gjoni, ne nuk dorëzohemi. Shoqata jonë e bashkëpunimit bujqësor në Krutje, si pjesë e MSDQ-s, do t'ja dalë të rikuperoj humbjet e lartpërmendura. E nisëm me grurin miq. Këtë bim kaq të bukur që njerëzit e duan për miliona vete, sepse me këtë sigurim bukën e gojës. Këtu në arat e
John Likos. Gururi duket i shëndetshëm. Ai thotë se do të korret nga fundi i majit ose fillimi i qershorit. Por nuk është vetëm Johni këtu si fermer që mbjell gurur pra, sekundëra dhe ai vetë janë me 10 fermerë të tjerë në Krutje që i mbjellin arat e tyre me dritë trabuke, ku natyrisht mbizotëron gururi, mistri, pse jo dhe helbi dhe disa bitë të tjera. Me disa kaza gruri në dorë, okej, unë ju përshëndes dhe uroj shikim të këndshëm, bashkë shihemi mbas njave. Faleminderit gjithë. Qysh jeni? Përshëndetje. Letje.